në kuadrin e bashkëpunimit që kemi me qytetin e Bregëzit të Austrisë, Landi Vorarlbergut, u bën 8 vjet që bëjmë trajnime, por ishte herë e parë që bënim një trajnim se si të evakuojmë dhe të ndihmojmë të smurët në rast zjarri në spital. Kështu një temë shumë e rëndësishme që para disa vitesh ne u kërcënuam pak nga një rast i tillë dhe e vëmë në plan që të bëjmë një trajnim për këtë me këtë temë. Është shumë e rëndësishme sepse këto janë ngjarje që ndodhin dhe kur të ndodhin duhet na gjendë përgatitur. Në planet e punës tonë, Drejtoria e Mbrojtjes nga Zjarri i Shpërtimit gjithmonë kanë planifikuar dhe trajnimin e punonjësve të institucione në përputhje me ligjin 152 datës 1/12/2015, kur personat fizik-juridik dhe institucionet lidhin kontratë me Drejtorinë e Mbrojtjes nga Zjarri i Shpërtimit për trajnimet, dhënien e seminarëve të ndryshme dhe kualifikimin e punonjësve për mbrojtjen nga zjarri i shpëtimit. Një rast i tillë dhe i sotshëm tregoi demonstrimet dhe përgatitjen e punonjësve të spitalit në zbatim të detyrave të ligjit 152 datë 1/12/2015 për mbrojtjen nga zjarri i shpëtimit. Pra siç e treguat vet, bëm një pjesë të evakuimit të sëmurëve në rast zjarri. Pra shembulli tregoi qartë përgatitjen e lartë, bashkëpunimin e ngushtë dhe institucional midis drejtorisë së spitalit, të cilët këtë seminar e kishim vlerësuar, sikurse edhe përgatitjen e lartë profesionale, teknike të punonjësve të policisë më nga zjarri, të drejtuar nga komandanti i stacionit zoti Durim Karaj. Für uns ist das Training sehr wichtig. Für uns hat das Training einen sehr hohen Stellenwert. Nur mit gutem Training und guter Schulung kann man diesen Standard halten und das haben sie ausgezeichnet gemacht.